Thuhet që një agjenci e cila pritet të krijohet e që do të merret me këtë punë, pasi që të ketë arritur të identifikojë mospërputhjen në mes të pasurisë dhe të ardhurave të deklaruara të zyrtarëve të lartë publik apo të personave të ekspozuar politikisht, atëherë do të krijohet prezumimi se pasuria në fjalë ka origjinë të kundërligjshme dhe me këtë rast gjykata sipas kërkesës së agjencisë do të urdhërojë sekuestrimin e saj. Me këtë rast barra e provës do të bartet tek i dyshuari, i cili duhet të dëshmojë se pasuria e tij ka origjinë legjitime, thuhet fjalë për fjalë në këtë dokument. Që barra e provës bie tek i dyshuari, personi që supozohet që ka përfituar pasuri të paligjshme, është përmendur 7 herë në këtë dokument. Në këtë plan të qeverisë Kurti, madje bëhet me dije që do të tejkalohen edhe prokurorët. Kjo pasi që nëse një prokuror nuk është i suksesshëm në procedura për t'ia konfiskuar dikujt pasurinë, që veç është menduar që është e paligjshme nga agjencia e re, eventuale e krijuar, atëherë kjo agjenci e injoron vendimin e prokurorit. Dhe atëherë agjencia mund të veproj për të filluar procedurat për konfiskimin e pasurisë. Në këtë dokument madje thuhet që agjencia do të monitoroj stilin e jetesës së zyrtarëve të lartë publik dhe personave të ekspozuar politikisht me qëllim që të di se ai përshtatet ai stili jete në të ardhurat e tyre. Agjencisë i jepet fuqi që këtë monitorim të mënyrës së jetës së zyrtarëve ta bëj, madje edhe duke marrë informata edhe nga persona të tretë, po ashtu edhe nga mediat. Dokumenti në fjalë që e posedon Indox pretendon që këshyrja e pasurisë së zyrtarëve e politikanëve është mirë që të kthehet në 22 vite mbrapsht, që nga pas lufta. Duke marrë parasysh ndryshimet politike dhe shoqërore nëpër të cilat ka kaluar Kosova, qysh nga mesi i vitit 1999 dhe viti 2000, nuk do të ishte gabim të supozohet se themelet për pasurimet më të mëdha të paligjshme të grupeve të caktuara kriminale janë vendosur pikërisht gjatë kësaj kohe. Ndaj, kufizimi prej 10 viteve që ky ligj vendos mund të rezultojë problematik në luftimin e suksesshëm të kriminalitetit, thuhet në këtë dokument. Ligji i ri që ka nisur qeveria Kurti sipas këtij dokumenti, posë që pritet të jetojë pasurinë e njerëzve të pozitave publike e politikanëve që nga viti 1999 përfshin edhe hetimin e familjarëve të tyre dhe bashkëpunëtorëve të tyre.